mod. Miqtë të Jove të Mod, përshëndetje dhe mirë se vini në takimin më argëtues të fundjavës me mua Nevinën. Në këto ditë të mbushura me emocione botërore, ne rezervojmë një hapësirë ndryshe, por po aq speciale, me histori dhe ngjarje nga më të nxehtat që i zbuloni për herë të parë vetëm këtu tek ne. Pas pak në Jove të Mod, njihemi me të rijat më të fundit nga personazhet e momentit. Yjet e internetit prej kohësh po pushtojnë ekranet, por seriali i parë televiziv shqiptar që bazohet krejtësisht tek komuniteti virtual i rrjeteve sociale është Hostel by Anabel. Nga prapaskena ju njohim me vajzat e shkathta të formatit më të ri veror. Më të fundit e shqiptarëve të momentit, era i strefi po i ngjason gjithnjë e më shumë idullit të saj nga Barbados, ndërsa Dua Lipa rikthehet si zonjë shtëpie në Prishtinë. Mësoni kush janë 25 artistët botëror që do të bëjnë namin në festivalin traditor në Kosovë. Një kast prej 8 femrash yje të kinematografisë i zuri vendin aktorëve ikonik në petkun e ajdutëve profesionist. Mes një lumi kritikash, Ocean's 8 po provon se edhe protagonistët femra mund t'i mbushin plot sallat e kinemave. Ju sjellim atmosferën e papar të premierës hollywoodiane në Tiranë. Nis Shqipëria kur orëzoi mbretreshën e 20 të bukurisë, por protagoniste ishin edhe fitueset e kurorës ndër vite që u ribashkuan plot nostalgji në KLAN e Tiranës. Zbulojmë bashk çfarë ka ndodhur me jetën e vajzave që spikatën për sharmin dhe bukurinë. Gjithnjë më tepër interneti po rivalizon hapur televizionin tradicional, dhe jo vetëm në informacion, por edhe në prodhime të cilat deri dje nuk mund të konceptoheshin jashtë ekranit të vogël. Hostel by Anabel është projekti vëri që po afron komunitetin e mediave sociale në një format të mirëfillt televiziv. Ne ishim në prapaskenën e xhirimeve për të njohur më nga afër me personazhet që do t'ju shoqërojnë gjatë kësaj vere. Ju mbase i keni parë në televizion, ama komuniteti i fansave online i njeh dhe i dashuron, i komenton, i ndjek kudo në punën e tyre. Gjendem në zyrat më femërore të Tiranës, ku ka shumë femra, mos ta bërë shumë seksiste argumentin. Këtu në Anabel, ku po xhirohet hosteli, backstage-et dhe për të njohur më shumë këto vajza që na kanë bërë ne të dashurohemi pas tyre, ju ftoj të na ndiqni. Nga ky ambient, nga newsroomi i tyre ato diskutojnë temat nxehta, argumenta si jeni goca. E di që jeni para regjistrimit të emisionit, edhe ndoshta keni ato përgatitje të fundit, por me shumë interes unë kam ardhur për t'u njohur Megin e di kush është, Dea Michelin po ashtu nga Kënga Magjike. Kështu që i bie të prezantojmë anën më të rënd. Unë jam Ana Haxhimali. Oh, nga vjen këmbëmri jot? Emri im vjen nga familja ime, nga duhet vit tjetër. Apo do ditë nga jam. Ti që nga me vërtet kështu, mendova se aktroja aty. Me këtë të folurën tënde. Ti mendon se njëra nga ne aktron këtu? Megi aktron pak. Me shumë mundësi nuk të ishin këtu. Ua, pas kanë dhirë Marina Barku. Që thumi, si ka është? Në që është atë? Që të thoni duart trokitet në tilla raste? Jo, ne s'po duart trokasim se Marina s'është atë por që në fund fillojmë mbaroj se na vdiq. Tashmë Anabeli është një komunitet shumë i formuar me baza të forta në rrjetet sociale, në mediat sociale shqiptare. Pak a shumë dihet historiku, ndërkohë dua të më bësh një prezantim për veten tënde. Nuk të kam njohur, ishte si surprizë shfaqja jote në këtë program. Kjo është eksperjenca ime e parë në televizion, unë studioj gazetari në Universitetin e Tiranës. Si erdhe ti, si u gjende këtu? Unë jam një ndër vajzat e Anabel, një ndër gazetarët e Anabel, që do të thotë që këtu nuk ka aktore. Edhe unë isha nga puna, kështu që nga puna Dalina më përzjodhi edhe unë jam këtu. Shumë bukur. Nga unë niskytreli sikur s'ka më stacione me sa diun. Kasha. Nga moj? Kisha. Nga? Okej, pra kashar. Ma bën që këtë live, këtë zërin që e bën aty, që e bën aq bukur, e aktron aq bukur. Po çfarë do që të them? Po hapra tani. Unë nuk aktroj, se
Tani, megjithëse ti the që mjeft, ti besoj e di edhe si flas, unë kështu flas, njerëzit duhet mësohen me këtë. Edhe kështu do vazhdoj të flas edhe për sa. Unë jam kjo. Kjo këtu. Jo kjo, unë jam kjo. Shko sa e bukur, sa e hoqë. Vetëm a mund ta mbaj në Instagramin e Megit në set të ekranit të zikë. Si ishte kur u prezantua si projekte juve, sa u gjendët afër, sa u përshtatët? Ky është një projekt që Dalina ka menduar para shumë kohësh, edhe në momentin që e kemi diskutuar, ka kohë që është si projekt në tavolinë edhe që ishte dëshirë për të vazhduar. Dhe në momentin që u poqën kushtet e duhura dhe u mblodhën mbase njerëzit e duhur, u vendos erdhi në jetë. Edhe tani është një punë shumë intensive, ne akoma po punojmë edhe nuk e di si do jetë feedbacku i njerëzve, me që deri tani njerëzit e kanë pëlqyer, ka pasur komente nga më të ndryshme, po kjo është normale. Po si bie që do jeni gjithë verën punë, se me sa di vazhdon gjithë verën ky projekt. Po ne mi goca të bukura dhe punëtore. Edhe gjejmë kohë për Nga plazhi do e bëni emision? Nga plazhi do ta bëjmë emisionin, do na është dhe ti. Po, direkt, brapa, më keni. Shiko, mund t'jenë shumë që kthehen te ishat, po unë them ta bëjmë kështu si sondazh në Facebook dhe të shikojmë sa përqind e shqiptarëve do ktheheshin te ishi, sa i përhapur është ky fenomeni im. Me Alberton dua të bëj disa diskutime më serioze, më profesionale. Të tipit, pse? Më intrigon shumë. Më dukesh si më ajo personi më jo i ndjeshëm, po më i reasonable, si i thon. Reasonable, i arsyeshëm. I arsyeshëm këtu në këtë stafin tuaj. Televizionin tradicional vjes show-t të internetit. Si paraqitet kjo? Jo, sfida në përgjithësi, sipas konceptit Anabel edhe patjetër që ky projekt që ju jeni duke zhvilluar. Po, përderisa ne nuk u bazuam thjesht tek televizioni tradicional, me që si projekt do transmetohet dhe online, ne po prodhojmë për atë brez që është mësuar të shikojë online, kështu që i përshtatemi standardit botror. Ka ikur shumë. Normal flas është pyetje gjithkohës, vetëm aman mos më kujto buzët se më ka dalë kjo Samantha e tmerrshme këtë buza sipër. Aman paktën të pushoj Elda sqari për një burr. Po pritni kur të vi javës tjetër. Goca dola, pika pak dhe shkruaj ta. Sa na bëj çfarë të bëj? Më shkoi dora vet. Ne shkujt e kanë art këtë pjesë, nuk bëjmë femrat për të qarë, domethënë se çaj eksiton ai shumë aty. E, a vash ti kur flet për çunat, se këta kameramanët tu i kemi gjithë çunat. Çfarë pastaj me shkujt nuk tallem me kur. Kur, asnjëherë. Meshkujt janë qenie super inteligjente dhe na superojnë ne në çdo aspekt. Dhe për ta vërtetuar këtë, ne i futëm në një laborator. Laborator. Je xheloze për Deamishe? Kanë çik më shumë hapësirë në emision. Kam thënë ajo unë. Është një emision, ku e peti? Prit se erdha aty. Se po bëj një rrotullim këtu te tavolina newsroomit. Të mban me hatër Dalina. Çu kam dëgjuar? Nuk më mban me hatër, po kam më shumë hapësirë episodin e parë, sepse kështu ishin zhvilluar temat e kështu rastisi që ndoshta isha më e përshtatshme për shkak të pjesa e make-upit, por në vazhdim secila kemi atë zonën tonë ku jemi të fuqishme dhe secila përshtatet me ato, kështu që nuk mendoj se do jetë më e favorizuar njëra se tjetra. Ky është qofse lëkurashte e ndryshme, ky është nëse lëkurashte thatë, ky është për të gjitha llojet e lëkurave, por nëse ajo çfarë do bësh me lapsin e zi që ke kaq qef? Si të bëjmë lapsin? Po bo për të studion. Nuk duhet aty, nuk duhet të faqet peneli. Një ide të tapetit kush, luku, glamuri, verë. Shumë bukur. Po edhe kishe qenë top se kishe bërë kaq keq për burr. Po ti më the do mbaje linjën ti. Ç'a linja është kjo? Nazare është kjo? Make-upi një nga temat më të nxehta botërore, po edhe në Shqipëri e futur fuqishëm, e përqafuar nga të rinjt kryesisht. Si ndihesh në këtë terren? Në raport me emisionin, në raport me gjithçka trajtohet në këtë projekt. Unë në fakt e nisa me make-up, nisa shumë thjesht duke postuar foto se si lyesha, pastaj gjitha punë, pastaj erdha te Anabeli, domethënë dhe ishte një rrugtim shumë i çuditshëm për të ardhur deri në televizion, kështu që më ka ndodhur si papritur, nuk është se e mendoja veten këtu, por që tani është diçka më e madhe se thjesht make-upi, është diçka që përfshin tema sociale, argëtuese po dhe serioze ndonjëherë. Atëherë jemi në prag të një zgjedhjeje shakespeariane. Ta bësh, atë mos e bësh. Realisht frymëzimi i këtij programit kanë qenë këto goca. Unë kam pasur gjithmonë, jo vetëm fatin, por edhe jam munduar gjithmonë të përzgjedh me audicion. Nuk kam parë shumë si vit, natyrisht kam parë mënyrën e të shkruarit dhe gjithë përgjegjësinë që kanë për elementet bazë, por kam parë shumë mundje hapura janë.
kam parë shumë energjinë e tyre dhe vërtet ka qenë një audicion siç ti ke bërë audicione për aktor, pak a shumë kjo ka qenë audicioni, domethënë sa e zhdërvjellët je, sa mund je hapur je, sa ajo paragjykuese je. Po, 7 zanë, 7 muesh. Dhe në jemi shumë të lumtur. Izabela. Do përgjigjesh të lutem se fëmia ka nevojë për babai. Ti je babai. Si mund t'jesh kaq i paftyrnie? Duke qenë se kam qenë skenariste prej shumë vitesh dhe kam shkruar skenare edhe për prezantues, e kam pasur gjithmonë të vështirë, përveç besoj Arditit, me cilën nuk është nevoja të shkruaj skenar për që kam punuar me të, mund të them që arriti një pikë që unë vërtet nuk doja ta bëja atë punë, nuk doja të shkruaj më për të tjerë, sepse ajo çfarë kam unë dhe se si më vjen mua, mënyra se si interpretohet apo se si kuptohet nga tjetri, pra duhet shpeshherë nuk të vjen dhe aq mirë, pra është një lodhje e dy fisht. Kështu që thash, unë ose i marr ato çfarë thon, gjej njerëz interesant dhe unë nuk bëj skenar mbi to, unë ndërtoj vetëm formulën, kthi strukturën e gjës që bëhet këtu, siç bëhet në një reality show, pra ato janë vetë që flasin, janë njerëz të tillë, po ndërton strukturën, konfliktet, si quhen ato në intrigat në gjuhën e televizionit, ose bëj këtë ose dal vet. Domethënë në këto dy mënyra unë kam hequr dorë nga absolutisht nga shkrimi i skenarit për prezantues që e marrin, lexojnë dhe dalin në skenë. Edhe prandaj edhe kjo ishte doja shumë që të promovoja këto goca. Edhe shkruajon këtij, ç'a bëhet, i them, kur do takohemi për tikun kinema? Nuk më kthem përgjigje. Talle. Ma la dhe sin. Me mos e ke trembur ti. Ke parë një moderator që flet që ka herpes në buzë, siç do ideja se javën e kaluar të radhë flasin për të dashurit e tyre, e kaluar një realisht tregoi që se sapo është bashkuar Alberta me dashurin e saj. Janë gjëra të përditshme, domethënë ato mund të flasin, kanë folur për menstruacionet, nuk e parti vajza në televizion, moderatorët flasin. Ky është një lloj femre dhe jo se ato goca nuk janë, por ashtu ka qenë struktura e televizionit. Është koha e internetit, është koha e modernizmit, është koha e Netflixit, është koha e të rinjve shqiptarë që flasin gjysë anglisht, gjysë shqip, domethënë unë jam habitur se sa shumë flasin anglisht të vend. Tashmë edhe në Kosovë, ndërkohë që edhe ndjekin Shqipërinë, domethënë, kështu që është koha e energjisë, e hapjes së botës dhe natyrisht nuk kam ato, ne nuk të rinë nuk e gjejmë veten në ca formate dhe në ca lloj strukturash prezantimi që janë vërtet shumë të lodhshme dhe shumë domethënë ca gjëra nuk duhet i shpëtojmë televizionit, edhe unë natyrisht jam në shkolla e televizionit, por për ta lënë më të lirë individin dhe për të nxjerrë më të mirën e saj, dhe jo për ta ngurtësuar, sidomos femrën, që kemi shumë nevojë të promovojmë femra moderne, çkata që flasin edhe për seksin, edhe flasin edhe për politikën, edhe bëjnë thonë duke folur për politikën. O gjitha kisha një pyetje për estetikën, se ju mirë që po ikni, po ky program i ri Hostel, kur do xhirohet? S'u kuptova. Programi Hostel me. Po çfarë do duket që po bënim ne këtu? Është me ky muhabetje? Pas do prezantojmë një gjë na. Më dukem gjë si prezantuese ne ty. Ik me gik. Hajde Është momenti të njihemi tashmë me të rijat më të fundit nga yjet shqiptar që kanë pushtuar skenën botërore të muzikës. Era i Strefi fatkeqësisht duket sikur po e humb origjinalitetin e saj. Gjithashtu zbulojmë disa prej artistëve që do të shoqërojnë Dua Lipën në koncertin e saj treditor në Prishtinë. Ato me siguri nuk janë takuar nga afër, por era i Strefi dhe Rihanna përfundimisht mund të konsiderohen motra binjake. Në fund të fundit ishte pikërisht stili i yllit muzikës black që i hapi dyert e karrierës ndërkombëtare erës, atëherë kur Bonbon u ra në vesh të huajve. Por fatkeqësisht era nuk po i ndahet dot imazhit të Rihannës, hap pas hapi në gjurmët e saj. Klipi më i ri, 24 vjeçares nga Prishtina, i vuri vulën. Për videon e këngës Prisoner, era i Strefi udhëtoi drejt Jamaikas. Pikërisht atje ku 7 vite më parë, idolli i erës, Rihanna, xhiroi një prej klipeve të saj më kontroverse, Man Down. Madje edhe kënga me motive reggae erës është shumë e ngjashme me këngën reggae të Rihannës.
Riri thot në këngë se gënjeshtrat e të dashurit e detyruan atë ta vras. Po kështu Prisoner, e burgosur, tingëllon si një kërcënim se nëse dikush përpiqet ta lëndoj, era nuk e ka për gjë të prangoset. E megjithatë, era i strehtë nuk e ka mohuar ndonjëherë adhurimin për artistët nga Barbados. Si zonja e shtëpisë, Dua Lipa duket e vendosur ta shndërroj festivalin në vendlindje në eventin e vitit. Për koncertin e madh të 9 deri në 11 gushtit në Prishtinë, 22 vjeçarja ka siguruar përforcime të papara. Merreni me mend, për herë të parë në një skenë shqiptare do të ngjitet Action Bronson. Me karakterin energjik, Ariana Slani është tashmë një prej personazheve më të spikatur televizioneve amerikane, gjithashtu një reper goxha kreativ. Action Bronson nuk është i vetmi shqiptar që do t'i bashkohet nismës së Dua Lipës. Kantautori nga Mali i Zi, Stanazh, është konfirmuar gjithashtu si një prej artistëve që do të këndojnë në Sunny Hill Festival. Dhe jo vetëm, ndonse ende i pa konfirmuar zyrtarisht, ylli i muzikës elektronike Martin Garrix duket se do të luajë live në mbështetje të artistëve të rinj nga Kosova. Biletat nisin nga 35 euro, që duket një shifër bujare për 3 ditë festival apo për 30 artistët e njohur e të rinj të skenave botërore, të cilët do të performojnë në Parkun e Gërmisë. Ocean 8 është padyshim eventi kinematografik më i nxehtë i kësaj vere. Nga ana tjetër, ne besojmë se meriton dhe një çmim Guinness si filmi hollywoodian më i kritikuar pa dalë ende në kinema. Komedia me kastën tërësisht femërore, hyje botëror në aktrim, po kor miliona dollar dhe premiera më në fund bëriti edhe në Shqipëri. Materiali në vijim ju njeh me detaje nga intervistat dhe prapaskenat e xhirimeve të filmit që konsiderohet si një triumf ndaj seksizmit. Good afternoon, Ms. Ocean. As you know, parole is a privilege. It's a mistake, but it happened. And if I were to be released, I would... Seria e re e historisë më të famshme aksion me grabitës ka për herë të parë një kast të tërë protagonistesh, të gjitha femra. Pay my bills. E pikërisht për këtë, fansat e Oceans vundorën në zjarr se filmi i regjisorit Gary Ross do të ishte një dështim. Duhet të bëhet një moratorium, duhet të vendoset një ligj. Nuk lejohet të thuash asgjë të keqe derisa filmi të jetë shfaqur në kinema. Por me sa duket, diçka e tillë nuk ka për të ndodhur. Por data e premierës më në fund mbërriti dhe Ocean's 8 u ambylli gojën të gjithë skeptikëve. 21.6 milion dollar grumbulloi në SBA vetëm në javën e parë, duke rezultuar kështu seria me premierën më fitimprurse e sagës Oceans. Kasti është spektakolar. Aktorët që kanë merituar çmime Oscar si Sandra Bullock, Kate Blanchett apo Anne Hathaway, si edhe yjet e muzikës e showbizit botëror. Por nuk është thjesht kombinimi i emrave më familjar të Hollywoodit ai që e shndërroi Ocean's 8 në një sukses.
Premiera në Tiranë i bëri shqiptarët të prisnin si asnjëherë në radhë. Marcela Qibuka, shikoni që gjetëm këtu. Do shikosh Ocean's 8? Po pra tani sa po e shija faktikisht pasi dola nga puna që ishte ky film, pash pak trailerin. U bëra kurioza dhe thash të vija të shija. Dhe shtyhemi bashkë me radhën. Ndërkohë që neve bëm radhën. Dhe radha, se ju duhet ta dini, nuk vjet në kinema për filmat, por vjet për popcornat. Ama e vetëm sot? Jo. Jo? Me këje, ha? Ta shkojmë. E kemi lënë tek pjesa e restorantit. Po pse nuk shfaqeni bashkë publikisht? Ja. Kërë direkte të tek salla. Mande kur kërkojmë njëri tjetrin ja bëjmë kështu. Në fillim kur neve anuncuam në rrjetet sociale, përgjithsisht aty shikojmë feedbackun e parë nga klientët, pastaj pam rezervimet, të cilat filluan edhe të shtohen gjithmonë më tepër në gjitha shfaqjet që ne hapnim, dhe deri për të ardhur dita e sotme, ku përballë hapjes së botrorit, që ishte padyshim një event i jashtëzakonshëm sot, kemi jo vetëm një sallë, por kemi shumë salla plot, edhe gjithashtu në eventin që ne kishim organizuar patëm kaq shumë pjesëmarrje. Jemi ndoshta edhe pak të lodhur duke parë gjithmonë filma me djem, me aksion, me gjëra. Pse jo, pse të mos shikojmë ca vajza që janë të forta, të afta dhe të mençura. Nice watch. It's my brother's. Left it to you. Stole it. Been done before. What's the target? When was the last time you were in Vegas? You want to knock over a casino. 3 casinos? Trilogjia Oceans, me protagonist garbicit ikonik të luajtur nga George Clooney, Brad Pitt, Matt Damon, për shumë kritik mbeten të pakonkurrueshëm. Me siguri mund të kujtoni këtë skenë nga Ocean's 12, ku Vincent Cassel kalon zonë vdekje prurse me lazera sikur të jetë duke kërcyer për qefin e tij. Apo super skenën e kazinos tek Ocean's 13, ku George Clooney dhe Brad Pitt tregohen mjeshtra të vërtetë të hedhjes së gurve. What the hell is this? Security measures. Juts down and reboots. E pra, e para seri ku në petkun e banditëve sa gjak ftohta që dhe satirik të bandës janë vendosur gra, është Ocean's 8. Këtë herë, grabitja nuk ndodh në ndonjë kazino miliarderësh apo në ndonjë bank, por në eventin më glamuros të modës, aty ku Anne Hathaway në rolin e një ylli showbizi shfaqet duke mbajtur në qafë një prej stolive më të çmuara. Në fakt, Ocean's 8 nuk është një vazhdim i trilogjisë me në krye banditin Danny Ocean. Bëhet fjalë për një spin-off, një rimarrje e subjektit të 3 filmave të parë. Këtë herë, kapoja e bandës Oceans mishërohet nga Sandra Bullock në petkun e motrës së braktisur të Danit, Debbie Ocean. Partnerja e saj në krim, Lou, Kate Blanchett. E duket se Debbie dhe Lou i kanë të gjitha gjasat për të shndërruar në një dyshe po aq të shkathët sa Danny dhe Rusty, ose George Clooney dhe Brad Pitt. Gjithashtu mos prisni të shikoni George Clooney në këtë film. Ikona e trilogjisë Oceans ja dorëzoi fronin koleges së tij pa u ndier as pak ziliqar. I try to remove George from any film that I'm in. That's the agreement I have with George. In on your. He's always trying to muscle in on my romantic comedy. So I said, dude, next 3 films, I got to get rid of you. Are you okay with that? He said, fine. Dhe nëse pyesni veten se çdo Rihanna në këtë film, ndonse në trailer mezi dëgjojmë të thotë 2 fjalë, në fakt ka një rol kyç në grabitje. Ajo është hakerja që kontrollon gjithçka përmes kompjuterit. Është e paimagjinueshme, por aktoret më të vlerësuara në Hollywood nuk kanë edhe aq fansa të këngëtares. Do you have a favorite Rihanna song? Which is the one that I'm not even gonna say it. Fell in love in a. The recent one with DJ Khaled. The one where they look like they're in Brazil. Yes. The greatest. Somebody Wild Thoughts. Wild Thoughts. I don't know if you could take it. No, you wanna see me naked. E ndonse në 2018-ën,
Edhe pse në Hollywood, 8 grave të suksesshme nuk ju ndan para gjykimet seksiste. It's been really amazing to watch kind of the way certain members of the media have wanted us to fight each other and the way they wanted there to be competition and they wanted there to be catfights. But we were all collaborating. The media did want us to be fighting. They tried to drop bombs. We're like, no. Jo vetëm mes tyre nuk kishte rivalitete, por duket se vajzat bën qef sa I kishte zili gjithë Hollywoodi. Me sa duket të jesh grua nuk të bën ziliqare apo dashakeqase ndaj shoqeve. We don't live in a male-dominated world. We live in a world where there are women too. And I think that you'll want to see a diverse reality, and they want to see something that they haven't seen before, right? Për të 1 milion ton herë, Ocean's 8 vërtetoi se audienca nuk sprapset nga protagonistet femra. Krejt e kundërta, shikoi një vetë se me çngazëllim dolën shikuesit pas premierës. Si fillim mua më pëlqen të gjitha aktorët, sepse I kam ndjekur në gjithë filmat e tyre, sidomos Anne Hathaway, që unë adhuroj, dhe ishte një nga arsyet kryesore pse erdha. Na mbajti ngjitur aty në ekran. Si duk kombinimi Rihanna, Sandra Bullock. Domethënë ishte një nga arsyet që erdha edhe Rihanna. Kështu që Zakonisht kemi parë filma që zgjihen, domethënë për gjëra të vogla, po ato bashkëpunuan shumë mirë dhe jo vetëm që nuk u zum, po ja dolën, I morën gjitha gjërat. Po, me thënë drejtë më pëlqeu, nuk e prisja kështu. Pse nuk e prisja, sepse ishin gjitha femra? Jo, kishte edhe femra dhe meshkuj dhe gjithë bashkë, po shumë film interesant. Secila kishte karakterin e veçantë dhe kjo ishte një gjë shumë e bukur, sepse të gjitha së bashku arritën të realizonin një plan perfekt. Dhe kjo është gjëja më e bukur, bashkëpunimi midis femrave. Në maj të 2017-s, I pari film me një superheroin grua pas 12 vitesh, Wonder Woman, dhe I kaloi pritshmëritë. Me $821.9 milion nga shitja e biletave, u shndërrua në më të suksesshmin e kompanisë së famshme për filmat me superheronj, DC. Gjithashtu e bukura dhe bisha, me Emma Watson në rol kryesor, vitin e kaluar theu rekordet me të ardhura prej $1.3 miliard. Don't be afraid. Duket e çuditshme, por pavarësisht sukseseve të viteve të fundit për filmat ku në role kryesore janë gratë, ka përsëri vend për diskutime nëse një realizim I tillë do t'ja dalë të sfidojë ata me protagonist burra. Nga ana tjetër, dyndja për Ocean's 8 nëpër sportelet e kinemave është shenja më e qartë se publiku po mbështet fuqizimin e grave në një industri të dominuar nga burrat. Miss Shqipëria vazhdon traditën për 20 vitesh dhe ky jubiler I kthen në sken disa prej përfaqësueseve më të spikatura të bukurisë shqiptare. Nëse disa prej vajzave I njihni tashmë si personazhe publike, të tjera rikthehen në vëmendjen tuaj pas shumë kohe në eventin që kurorëzoi edhe Missin e ri. Por si ka ndryshuar jeta e miseve historike? Të pathënat e protagonisteve të eventit që u mbajt në qendër të Tiranës I mësojmë bashkë tani. Alba Bajrami është bukuroshja që do të mbajë këtë vit kurorën e më të bukurës së Miss Shqipërisë. Por këtë herë në edicionin jubilar të Miss Shqipëria, protagoniste nuk ishin vetëm vajzat konkurrente. Fitueset historike të kurorës së artë në 20 vite përjetuan momente nostalgjie teksa pritej kurorëzimi I pasueses së re të Fronit. E pabesueshme është, por unë kam shumë emocione sot, edhe pse nuk kam lidhje me kurorëzimin që duhet të kenë miset aktualisht, por unë kam një emocion veçantë sepse është emocioni I kohës që më kthen në kujtimet e Miss Shqipërisë 2002. Shumë e papritur atëherë fitimi I çmimit. 18. Provim maturës, I kam pas gjatë provave, veç periudhës së provave praktikisht, dhe gjithmonë mbajmën që shoferët na çonin, mbaronin provim maturës dhe ktheheshin prapë në Berat.
Sapo kisha mbushur 16 vjeç, mami, babi im as nuk e prisnin fare që unë do fitoja, madje mami im ka qenë atë momentin që ishte duke mbledhur dhe xhaketën si ishte shpallur shoqëruesja e parë dhe e dytë. Unë kisha hyrë thjesht në top 10, nuk kisha fituar asnjë çmim, e ndau mendjen, tha nuk fiton asgjë, merr gjithë xhaketa dhe ishte me shpinë kur është thënë emri im. Sigurisht ka qenë një gëzim i madh për të gjithë, një hap i parë i suksesshëm, le të themi. Unë e mbaj mend këtu dhe 11 vjet përpara, kam qenë adoleshente, 17 vjeç. Si çdo adoleshente kishte ëndër të fitonte atë kurorën e artë mbi kokë. Ëndra më realizua, qëllimi u krye, kështu që jam shumë e lumtur për këtë pjesë. Unë kam dorëzuar kurorën në vitin e parë që është bërë Miss Shqipëria, në 98-ën, Aldona Elezit. Më pas gjëra që s'kan të bëjnë me mua, filluan të prodhohen 2 spektakle dhe Miss Albania dhe Miss. Ka patur konkurrencë mes të dyve, mes 2 miseve të 2 spektakleve në atë kohë, mban mend? Po konkurrencë, po sigurisht që ka patur konkurrencë, sepse në momentin që janë pothuajse 2 prodhime të njëjta me të njëjtën temë, sigurisht që edhe konkurrenca hyn, po unë kam përshtypjen që Miss Shqipëria ka një veçori shumë të madhe që gjithmonë ka ditur të zhvillojë spektaklet në vendet arkeologjike, në vendet turistike, në ato vende që ne na bëjnë krenar. Por si ka ndikuar kurorëzimi si më e bukura në jetën e tyre personale apo atë profesionale? Ishmiset zbulojnë për ne të pathëna nga jeta e tyre. Të figurat njohura të ekranit, në ato kohë nuk është se më njihnin dhe më kanë thënë që lëre fare këtë punë, mos u merr fare, nuk po i them kështu me emrin, po ndoshta dikujt deri kujtohet diçka e tillë. Kështu që ka qenë një përpjekje shumë e madhe e imja për të qenë këtu ku jam sot. Kam patur jashtëzakonisht shumë refuzime, qoftë edhe nga televizionet të mëdha sot, të cilët edhe më kërkojnë. Kështu që nuk jam ndalur në asnjë moment. Kjo është e kuptueshme dhe është një lloj shtyse që duhet ta ketë kushdo. Jo vetëm vajzat që fitojnë Missin, por gjithë ato vajza që e kanë dëshirë dhe pasion televizionin. Mbas asaj në 2009 unë lëvizja në Gjermani, në Frankfurt, mbarova masterin, pastaj vazhdova punën. Për momentin punoj në menaxhimin e aseteve, menaxhere pasurish, zhvilloj taktika apo domethënë mënyra strategjike të reja të investimit të parave të personave të Të dy jemi shumë mirë me njëri tjetrin edhe nuk është se Klodi e shikon të mua pjesën e bukurisë të një kurori, sesa asaj që ne kalojmë dhe jemi pranë njëri tjetrit ditë për ditë. Kloj rritet, është gëzimi më i madh i jetës time. E lumtur jam sepse kam marrë disa typare shumë të bukura të babit, edhe besoj se do ndryshoj. Do vi dhe këtej nga mami. Ne kemi një lidhje zyrtare, por që nuk bashkëjetojmë sepse jemi pak klasik në për sa i përket anës personale. Puna jon lidhet gjithmonë me udhëtime, është pak problematike në aspektin personal, megjithatë, kjo nuk do të thotë që nuk do të ndodhë. Jemi në një marrëdhënie që pa diskutim do të shkojnë dhe në martesë, nëse Zoti do. Punoj në një zyrë eksperte kontabël edhe jam aktualisht stazhiere për titullin ekspert. Ndërkohë jam dhe në rritjen e 2 fëmijëve, 2 vajzave të mia. Kur bëra vajzën e parë kam qenë 22 vjeç. Po jam shumë e lumtur për këtë vendimmarrje. Ka qenë besoj më e rëndësishmja dhe më e dura që kam bërë në jetë. Bashkëshorti im ka punuar si jurist, momentalisht është me biznes privat. Ndërkohë vajzat janë njëra po hyn në klasë të parë, tjetra në kopësht. Edhe jemi një familje zakonshme, siç mund të jetë çdo familje tjetër. Por jemi të lumtur. Të shohim se ç'do të ndodhë në të ardhmen, por edhe teatri mund të jetë një projekt të së ardhmes apo dhe librit, shohim. Si aktore apo? Unë për aktore kam mbaruar, kështu që nuk është se jam në një vend që nuk gjendem aty. Por nuk është se nuk është se e kam dashur shumë, po nëse më vjen një projekt, më thënë që është ambicioz ose diçka vërtet me vlerë, pse jo, edhe mund ta bëj. Sa po të shkoj, do filloj me projektin, nuk e kam publikuar akoma, kështu që nuk mund të flas. Jo. Jo, do të jetë në televizion. Në televizion sigurisht. Me agjirim gjithë ditën nuk kam ngrënë akoma, jam vetëm me një gotë ujë edhe gjeta të mundësinë të vija. Erdha. Faleminderit shumë, mirëpas. 22. Dhe është Maria Trine.
32 bukuroshe krejt të panjohura për publikun, sprovuan të hënën sharmin e tyre me smureve shekullore të Kalasë të Tiranës në finalen e Miss Shqipëria. Confrontation ain't nothing new to me. You could bring a bullet, bring a sword, bring a morgue, but you can't bring the truth to me. Do të rikthehem sezonin e ri ku nuk ta them dot për momentin. Jam dhe 3 muaj përpara, çdo gjë mund të ndodhe edhe në minutë fundit, kështu që un kam plan të rikthehem, të shpresoj që çdo gjë do të shkojë sipas planit deri në shtator tetor. Pastaj ku ka shumë portale sot, do vini një moment do kuptoni cili është lajmi i vërtet. Do jetë format i ngjashëm me atë që ke qenë? As pak i ngjashëm. Dhe thash të gjej adresën të të kërkoja dorën, po duke nga qelli dhe shtëpin stedinjeri. Atëherë vazhdova rrugën ka pas pulla që foni, gjithë lagjen atë carova policia e tani. Dhe si që është tradita, ishte Miss Shqipëria 2017, Alesja Çoku, ajo që dorëzoi kurorën dhe i lëshoi fronin bukuroshes që do t'i zërë vendin për vitin në vazhdim. Fuck you and all your expectations. I don't even want your congratulations. I recognize your false confidence and calculated promises. All in your Miss Shqipëria 2018, 02 Alba Bayram. Bët kështu si Don Juan të mdhej në skenë, po mirë një sjell me Jonida, në Jonida? Po, absolutisht po. Dhe unë nuk kisha asnjëherë në një lloj frike që nuk do silleshin mirë me mua, se jo për gjë, po ua vendosa rregullat që në fillim. Po pra, pastaj mos i ngatrojmë se gjërat. Don Juan në skenë, se një jetë unë jam i martuar, kam 3 fëmijë, kurse ai ka 4. Jo, po më shaka. Unë kam vetëm 1. Ju 02-shin zgjodhet? Ne 02-shin. Po 02-shin, pse jo? Pak në si kaq, kemi zgjedhur. Jo, në 02-shin e meriton, le të themi, kishte gjithë ato kriteret për të qenë një Miss Shqipëria 2018. Ishte shumë emocionues, nuk dija çfarë mendoja në atë moment. Isha e bllokuar komplet. Jam shumë e lumtur. Unë them se nuk do mbaroj këtu. Do vazhdoj akoma më tej derisa të mundem. Unë kam pasur gjithmonë ëndër modelingun dhe erdhi dita që të marr çmimin tim. Miqtë, jo vetëm mund kishte gjithçka dhe për sot, mos harroni, ritransmetimi është dielën orën 12:15 si gjithmonë në televizionin KLAN. Ju uroj një fundjavë sa më të këndshme dhe mirë takofshim.